Че тупя футни. Не тупя футни ми шалиси, да? Не, не, не. Ale garanti džung što sigurno. Hajde, veš kalo, ale šat mi na mika. Me ikse. Vre mangat. Zdome kërësit, Beno. Në të kësë kërësit, e. Qëkaj, qëkaj të akëshim? Ka shumë e këshim, ne? Pse vesë pëllësit, e, Beno? Qëkë kokë? Ta provoj edhe njerë.